Përshëndetje, të vinë ndodhëm në sheshin Skënderbej, ku këtu të mblidhen protestuesit nga Veriu, pra protestuesit që vinë nga Veriu i vendit. Momentalisht kanë ardhur protestuesit e parë dhe janë duke u bërë grumbullimet e para për të grumbulluar këtu pikë parë, për të stacionuar këtu në sheshin Skënderbej dhe për të shkuar më pas në podiumin në bulevardin Dëshmorët e Kombit, ku do të ketë edhe fjalën kreu i Partisë Demokratike Sali Berisha, kreu i Partisë Lirisë Ilir Meta, por edhe deputetët e tjerë demokrat dhe ato të Partisë Lirisë. Ndërkohë do mundohemi që të kemi edhe një komunikim me qytetarët që kanë zgjedhur për të protestuar ditën e sotme dhe që ndodhen momentalisht në shesh duke pritur edhe qytetarët e tjerë për të bërë pra gjithë bashkë dhe për të shkuar më pas drejt podiumit të ngritur në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Përshëndetje. Si jeni? Nga keni ardhur? Në parë, na hikë. Nuk faleminderit për intervistën. Edvin, tentuam që të kishim një komunikim me qytetarët të cilët janë mbledhur këtu dhe kanë ardhur për të protestuar ditën e sotme, por siç e patë dhe ju, nuk zgjodhën që të flisnin për mediat dhe duhet të respektojmë mendimin e tyre. Ndërkohë do të mundohemi që të shkojmë edhe te grumbullimet e tjera që janë mbledhur deri më tani këtu në sheshin Skënderbej. Duhet të thënë që qytetarët janë duke ardhur nga momenti në moment këtu në shesh. Këtu flitet që do vinë qytetarët, janë duke ardhur nga dy rrugë kryesore, pra nga rruga e Kavajës edhe rruga e Durrësit për të stacionuar dhe për të mbledhur fillimisht këtu në sheshin Skënderbej dhe për të shkuar më pas në podiumin e ngritur në bulevardin Dëshmorët e Kombit. Do të mundohemi sërish të kemi një komunikim me qytetarët e pranishëm. Përshëndetje zotri, nga keni ardhur sot? Na, keni ardhur pe suksit. Keni ardhur për protestë? Po, vetëm për protestë. Se keni zgjedhur protestoni ditën e sotme? Po, sot keni zgjedhur për protestuar se me fjalë ka mundu vend korrupsioni, krimi, papunësia, largimi i trive, e kuptoj se rinia është oksigjeni i kësaj jete. E kuptoj, pa rini nuk ka jetë. Prandaj kam ardhur për të protestuar për krimin, për korrupsionin, për të gjitha marrë. Çfarë do kërkoni nga kjo protestë sotme? Nga kjo protestë do kërkojmë për mirëqenie, për e kuptoj që të rritet mirëqenia edhe që të sa më shumë që të zbutet krimi dhe korrupsioni, që mos të kemë krim dhe korrupsion. Për këtë sa të jemi mbledhur të gjithë, e kuptoj që të protestojmë për këtë, e kuptoj. Se janë amet mi fjalë kanë vendi ka qenë kanë qenë punë sot apo në azile plagjve. Shumë faleminderit. Edhe ju kalofshi gjithmirë, të uroj gjithmirë. E kuptoj. Edvin, do mundohemi që të kemi edhe një komunikim ndoshta me qytetarët që kanë nisur të mblidhen këtu në sheshin Skënderbej. Duhet thënë që nga momenti në moment janë duke ardhur qytetarët dhe janë duke mbledhur në shesh. Ndërkohë janë grupe të caktuara njerëzish që vijnë siç thash nga të dyja rrugët kryesore, pra nga rruga e Kavajës edhe rruga e Durrësit. Përshëndetje. Përshëndetje zotri. Mirë. Nga keni ardhur? Ne këtu banojmë në Tiranë, po si banor jemi nga Lura e Dibrës. Keni zgjedhur, keni ardhur për protestën e thirrur nga opozita? Pa tjetër kemi ardhur për protestë, jo pse na thirrë opozita, po ne si popull shqiptar kemi një të drejtë, sepse po vidhet pasuria e taksat e popullit shqiptar, po vidhen të gjitha ato dhe po shkën gjithë legët ke kriminelet, ke rusët, ke serbët, jo për ke popullit shqiptar. Pra ne jemi të detyruar dhe i bëj thirrje gjithë popullit shqiptar. Pa ide partish, të dalin shesh, protestojnë një ditë, që të japin protestimin për 3 ditë afat. E dira, ma nuk bo dërheqe, me gjem vrim mi vu benzin me djek, sepse, po na merë lekë tona. Edhe gjukat sapelit, të japje vullën e Partisë Demokratike, se na të t'i djekim si që të djekim kriministrinë. Edhe protest pakut, të deklaroje se kush është fajtori me qështjen e ati Amerikanit me Edi Ramën. Ta zbarë edhe atë qështje, atëherë e popullë shqiptarë s'ka neve medalë në grejvasë në demonstrata. Jetëm venin tonë si ke fmit, na i morën, na i shurën në përbot, të i shfridzu bota. Na kemi ngellë pleshe plaka këtë Shqipëri, vraf vetën e Edi Ramën, se që të zdiqtomi. Shumë falim dhe. Haj me të mira. E të vinë kjo është situata. Mirë Mario. Kjo është situata aktuale këtu në shesh, duhet të thënë që ka edhe policë të stacionuar dhe të vendosur në perimetrin e sheshit dhe nga momenti në moment ja duke ardhur qytetarët për të mbledhur këtu dhe për të shkuar siç thash më pas në podium në ngritje. Mirë Mario, faleminderit. Do të rilidhemi sërish kur të ketë edhe më shumë qytetarë me ty. Do të kaloj tani në komunikim me Klodiana Lalën përpara kryeministrit.